Në 16 klasa kolektive të zyrës arsimore Korçë Puset, jepet mësim normalisht. Pjesa më e madhe e këtyre klasave sipas përgjegjësit të kësaj zyre, Endri Pikuli, ndodhet në zonat malore, por klasat të tilla hasen edhe në fshatrat e fushës, madje edhe shumë afër qytetit të Korçës. Gjithnjë sipas Pikulit, numri klasave kolektive është në rënje, edhe për shkak se një pjesë e tyre janë grupuar me shkollat e tjera, ndërkohë që shpenzimet e transportit mbulohen nga ana e kësaj zyre. Në zyrën arsimore Korçë Pustet janë 60 klasa kolektive dhe ky trend nga viti shkoi ka qenë në rënje, ku në disa raste kam përfunduar nxënësit arsimin e mesëm të ulët dhe janë mbyllur dhe në disa tjera janë përqendruar. Kështu që nga viti që kaloi dhe deri si vjet ky numër është në rënje, që do të thotë se për ne është një gjë më mirë pasi nxënësit e klasave kolektive po përqendrohen në klasa teke dhe marrin maksimumin nga mësimdhënia. Në disa raste të ralla ka patur edhe kundërshtim nga komuniteti për një përqendrim të klasave kolektive, por ne jemi munduar të dakordsohemi që është për të mirën e fëmijëve gjithmonë kur bëhet përqendrimi i klasave. Rënja e numrit të nxënësve për shkak të migrimit si dhe numri në uli i lindjeve edhe për përgjegjësinë e zyrës arsimore Korçë Puset është arsyeja kryesore klasave kolektive. A ka ndikuar emigracioni dhe numri i ulët i lindjeve në këtë numër kaq të pak të nxënësish dhe shtimin të klasave kolektive? Numri i kapacitetit që ka ndikuar numri i largimeve të nxënësve në këto zona dhe numri banorëve është i pakët, kështu që e vetmja mënyrë për të marrë mësim është nëpërmjet klasave kolektive. Numri nxënësve ka rënë edhe në shkollat të fshatrave të njohura të juglindjes së vendit. Madje ka fshatra si Darda e Boboshtica që institucioneve arsimore u kanë vendosur kyçin.